Qof se nuk kam koror me gruan time, por baba i gruas ma ka bo halal kur e kam marr, e kam gjuna gruan pa koror. Nëse e martue me mësit ni, që shënë martue të këne më herët, korora është valide dhe plot. Nëse ke qenë të prindi vajzës dhe a i ta ka bo për hajrë, e kanë qenë prezent dhe dëshmitarë të tjerë, kanë qenë prezent reja të tina, vlaznija tina, e ke marrë me veti dikon, na i shok, na i dikon, e ke marrë me veti, keni qëllu atë prezent, kur të ka bo për hajrë, prap mjafton. Por, nëse të ka baj ty për hajrë, ke qenë vetëm ti me te, ndoshtë edhe qika e ti, gjithësisht e fejuar e ajote, apo dhe nana e tina, apo ka qenë djali ti, nuk është valide, sepse dëshmitarët janë të mangët. Kushti dëshmitarëve është tepër më rëndësi. Me qenë dy dëshmitarë e më shumë, për të qenë korora valide në qahë i vlefshëm. Andaj, kjo mbaret se kush ka qenë prezent, kur të ka botë ty për hajrë, prindi vajzën.